Po çfarë bëj? U detyrova të rrim me atë që dosha më fut zgjedhje. Tash ja i do prap që të shkoj të rrim me atë. Kam un kot më me lulin prap tash. Ore un mund të merrem prap po atë se le fallxhoria se tash janë botë dy. Se un i them hajde më vëlla, ajo i thot jo, edhe i çik se këtu ke filxhani, eja po bie, loja po ngrihet. Edhe i çik se kam pa en për mys, ha pi edhe një, e mytin kafe turke, e shkatroj. Është rrit konsumi i kafes turke në gjithë zonën e Shqupit. Pytini ata një, pytini. Piq kafe, fut filxhan, nis furnellat, edhe i çik, edhe i çik, edhe i shof një pem këtu, a i po bie. Edhe i bi në për pem.